çështje edhe thelbësore. Shqipëria për censusin. Shqipëria ka të paktën një vit që e vonon zhvillimin e censusit. Dhe Shqipëria ka detyrimin për ta bërë këtë dhe raporton në Bashkimin Evropian për censusin. Dhe ky census duhet bërë sipas standardeve evropiane. Dhe çështja e statistikave është pjesë e shportës së parë të çështjeve thelbësore për të cilat Shqipëria do të hapë negociatat fillimisht. Pa bërë këto, nuk do të negocioj për asnjë kapitull tjetër. Të gjitha pra këto pika që përmenda janë pjesë e çështjeve thelbësore. Çfarë pritej sot për Shqipërinë? Për Shqipërinë pritej që Komisioni Evropian, pasi ka bërë një propozim dhe me miratimin nëse Këshilli Evropian do ta miratonte, Shqipëris do t'i dërgohej një ftesë ku do t'i thuhej, ju lutem, na përgatisni tre dokumenta kyç. Na duhet një udhërrëfys për sundimin e ligjit, ku kërkohet masa konkrete, bashkë me afate, bashkë me parashikimet ligjore, se si do t'i trajtoni të gjitha çështjet që lidhen me sundimin e ligjit. Një udhërrëfyes tjetër që lidhet me funksionimin e institucioneve demokratike, edhe ky duhet të jetë po kaq i detajuar. Një udhërrëfys tjetër i cili lidhet me funksionimin e administratës publike. Edhe ky në të njëjtën trajt. Këto tre dokumenta kyç do duhet që të hartohen në bashkëpunim me të gjithë aktorët, me aktorët politik, me aktorët e shoqërisë civile dhe pas konsultimeve të gjera do duhet që të miratohen pra të jenë plane kombëtare pune. Këto plane kombëtare pune do të dorëzohen në Bruxelles dhe pasi të marrin miratimin atje, bashkë me disa element kyç që ato që përmenden si kushte, do të quhen ato kushtet opening benchmarks, që quhen pra kushtet e hapjes së kapitullit të shportës së parë të negociatave, dhe vetëm pasi Shqipëria ti ke dorëzuar këto, ketë marrë miratimin e Komisionit Evropian, vetëm atëherë do të filloj të negocioj kapitullit e parë të shportës, kështu që edhe kushtet në mënyrën se si janë vendosur nuk kanë lidhje me çështjen Beleri. E, Zoti Beleri nuk figuron në asnjë nga këto rreshta që ne kemi përpara. Taktikisht çfarë mund të ketë ndodhur është siç ka ndodhur dhe herë të tjera me Shqipërinë. Ka patur vende për shembull Holanda, herë të tjera ka patur objeksione ndaj Shqipërisë. Sigurisht shtetet e tjera i kanë drejtuar projektorët drejt Holandës, por në fakt vendimi ka qenë unanim. Ka patur herë që ka qenë Franca që ka patur objeksione, ka patur herë që ka qenë Suedia, gjithmonë pra ka qenë një shtet antar i BE-s, pavarësisht kësaj, përgjithsisht është reflektuar në fund të ditës, pas çdo mbledhje të Këshillit Evropian, vullneti i të gjitha vendeve antare. Nëse vërtet do të kishte një vullnet të hekur dhe një bindje të plot që Shqipëria vërtet ka bërë përparim thelpsor, do të kishtë ndodhur sot ajo që ndodhi me Ukrajinën, Moldavin dhe Gjorgjin. Pra, Ukrajina dhe Moldavia sot morën vendimin për hapin negociatave, kjo ka qënë një nga vendimet më të vështira sepse ka patur një veto të vendosur nga Hungaria, me gjitha të vullneti politik mbi zot rus ka qënë që kjo është një çështje parsore që duhet të i kaluar dhe ashtu si kurse dhe ndodhi. Ndërkohë që edhe Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut mbeten në të njëjtin stad, po kështu nuk ka patur përparim për asnjë nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor dhe risia nga vendet